Prokuroria e posaçme shtyn me 3 muaj hetimet për ish zëvendës kryeministrin Arben Ametaj. Afati i fundit i SPAK për të kopësitur dosjen Ametaj është caktuar në datë 22 dhjetor të këtij viti, ku më pas organi i akuzës pritet të zbresë hetimet në gjykatën e posaçme për kalimin ose jo të dosjes për gjykim. Nda ish zëvendës kryeministrit, një herësh ish ministri i financave, SPAK e ngritur akuzat për kryerjen e veprave penale, pastrim parash, fshehje të pasurisë dhe korrupsion pasiv. Në muajin korrik të vitit të kaluar, organi akuzës lëshoi urdhër arrest për Arben Ametaj dhe shpalli atë në kërkim ndërkombëtar, ndërsa në mars të 2024 si komunikoi akuzat përmes avokatit të tij ligjor. Ametaj dyshoi se gjatë funksionit të tij si ministër, mori disa akte për t'i mundësuar sipërmarrësve lidhjen e kontratave koncesionare në kundërshtim me parashikimet e ligjit për prokurimet publike. Ndaj ish ministrit, prokuria e posaçme nisi një hetim të thelluar të shtrirë deri në fillim të viteve 2000. Gjithashtu SPA kërkoi dhe sekuestrimin e disa apartamenteve dhe një vilë, të cilat dyshohet se janë produkti veprës penale të korrupsionit dhe pastrimit të parave. Pak para se gjykata e posaçme të miratonte kërkesën e SPA për të arrestuar, Arben Ametaj u largua nga Shqipëria. Aktualisht ai ndodhet në Zvicër, ku ka aplikuar për të marrë statusin e azilantit.